Vënja dy pompave të reja në hidrovojën e Qasit në Velipoj dhe pastrimi i kanaleve në Qas bëjnë që t'japin më shumë siguri për shmangjen e përmbydjeve. Prefekti i Qarkut Shkodër Paulin Radovani dhe drejtori i bordit të kullimit Petri Gjoni bën një inspektim në Qas. Një nga problematikat më të mëdha që ka qenë për zonën e Velipojës, konkretisht Qasit, ka qenë hidrovori. Përfundimisht pompat janë në gjendje pune. Nuk janë punë të dyja të reja, sepse s'ka nevojë me kanë punë një pushi në nivelin e ujit, po hidrovori është në kushte këtë normale për punë, kanalin e kanë pastëru. Një problemi i pasgjithur mbetet furnizimi me energji elektrike me një linjë të dytë dedikuar për hidrovorin e Qasit në rast emergjence. Vetëm mundësi zgjidhjet është që hidrovorët kanë edhe një linjë dyfisht rezervë energji elektrike, se këto prior bëhamos me punë pompat, krijohet një situatë që është thirrë më vonë në kontroll. Besoj që do t'ja shohum efektin sa i pun kur të fillon shina, sepse sa të jenë alo, si me kenë ku plashit. Pavarësisht ndërhyrjeve në hidrovore apo kanale, përmbytjet në Shkodër mund të jenë prezente, sepse nuk janë bërë investime madhore për të dhënë siguri. Nuk zgjidhet me investime që po banka në bashki. Duhet me fillu investime qyshme të ndalu përmurjet e pritave, e me fillu dhe i her me investu në malë, ku me vun prita për projet, për mosme me qytetit. Ashtë një punë e gjatë, ashtë pesoje e 25 viteve, është një kapitol tjetër. Janë hargju vazhdimisht është sa vite në Shqipni, por përmytjet vazhdojnë. Vene ma me prioritare dhe tjena ja përmyqu deri në fondat punën bardha i të Blerani. Kena dhe pjesën ka anë amalit, i ta kanë përbalt të ragjatit, ku pa gërryhet toka. Prefekti Radovani dhe një lajmë të mirë për banorit e përmbytur para 5-6 viteve, duke thënë se brenda këti viti mund të jepen dëmë shpërblimet të tjera. Mërna viti diçka duhet bëhet, aty janë rreth 3 milion euro, flasë për faturën e familjarëve, po ata që jashtë kalu me vendim qeveriet për pjesën tjetër, e di se në shkallë vendit janë 7 milion. Po përmytje dhe vazhdushme, kërimi i dameve dhe vazhdushme, e ka vështirësu këtë punë. Unë urej e shpresaj e dhe të vazhdoj me kam mullë që i po ati këthehen banorëve. Shkodra pavarësisht ndërhyrjeve në pjesë të ndryshme nga pushteti vendor apo qendror, vazhdon të mbetet një zonë me risk të lartë për përmbytje.